Me prit djarin e Gavajës, Ervin Roshin, Ervis Roshin, si dush t'i thoi. Aja mandele e dytë në Gavaj, një është në Brazil, një është në Gavaj. Aja mandele për qytetin tonë, se ka punu 20 vjetë, 30 vjetë demokraci, nuk u kunë i gosht në Gavaj, një gosht. 20 vjetë e lënë Gavaj në gjullë. Top, top. Nuk ba, betëm se vohën. Vohën sa deshën, e i futën ku deshën. Për këto nuk du një rikë deshën, të du një hajdutën. Që se ka bojnë disi Gavajën? I vjetë tërë që të vinë të shojnë Gavajë kësho, se 20 vjetë se bojnë. Nuk e bojnë 20 vjetë. Si jeni mbledhur? Jemi mbledhur për kryetarin e bashkisë. Çfarë keni me kryetarin e bashkisë? Çfarë ka qeveria me kryetarin e bashkisë? Pse i ka dhënë Kavajës një lulzim edhe një mbretëri, ë, që i ka ngritur kokën gjithë Kavajës, ne jemi gjithë me Ervin Roshin. Ne do japim kokën për Ervin Roshin. Jepa drejtësi që i bëhet i kryetarit, se janë vrarë 4 vjet në rrugën e s'është dënuar një. Kjo është i turp për drejtësinë shqiptare.